أشهد أن محمد رسول الله. E falenderojmë Allahun Xhella Xhelalu me falënderimet më të sinqerta, ashtu siç meriton i madhi Zot falenderohet. O Zot, për ty është falënderimi, ti që i bashkove zemrat e besimtarve dhe i nxite ata për unitet, bashkim dhe pajtim. Dhe u tërhoj që vërejtjen që të ruan nga përçarja dhe mosmarveshja. O Zot i ynë, dëshmojmë se nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje, ti e Zot i vërtet, ai që meriton me drejt adhurimin, i cili krijoi dhe përcaktoi me mas çdo gjë. Është ai që vendosi dispozita dhe i bëri ato të lehta, duke qenë i mëshirshëm me besimtarët. Dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qoftë me të, ishte robi dhe i dërguar i Allahut xhelleshanuhu. Urdhëroi për lehtësim dhe për gëzim në fjalën e tij dhe tha qartë: azi beshiru wala tunfiru yesiru wala tuasiru beshiru wala tunfiru. Tha: lehtësoni dhe mos vështirësoni. Afroni njerëzit për në fenë e pastër e bukur dhe mos u bëni shkak që njerëzit largohen prej saj. O Allah, shpëtoje atë, bekoje atë, familjen e tij të pastër dhe si dhe shokët e tij, të cilët o Zot i përshkruajte si të butë dhe të qetë dhe të dashur me besimtarët dhe të ashpër ndaj atyre cilët janë pra kundërshtarë dhe armiq. Shpëtoj dhe bekoj të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre të qartë dhe të pastër deri në ditën e gjykimit. O Zot, na udhëzon edhe na bëj shkak për udhëzimin e të tjerëve. O Zot, ty të lutemi, o Allah, pastroj zemra tona nga smira dhe na mundësoj që të themi vetëm fjallën e mirë dhe fjallën e vërtet. O Zot, ju në Allah, ju në ty të lutemi dhe të kërkoj mbrojtje që të naruasht, mos të largohemi nga vërteta dhe askush mos në largohi prej saj. Gjithashtu, Allah, të kërkoj mbrojtje në tënde që të naruasht, mos bijem në mëkat dhe askush mos në qojnë në mëkat. O Zot, kërkoj mbrojtje në tënde që të mos bëjmë padrejtësi askujt dhe askush mos na bëj padrejtësinë. O Zoti ynë, ty të lutem, jo më i miri mbrojtjes, na mbron ne që të mos injorojmë askënd dhe askush tjetër të mos na injorojë ne. Besimtarët e drejtë dhe besimtarët e vërtetë janë ata që ndjekin librin hynor. Librin hynor që e zbriti dhe e shpalli Allahu xhelleshanuhu, fjalën e tij, pra ndjekin rrugën dhe traditën e profetit, paqja e Zotit qof me të, dhe të shokëve të tij dhe pesuesve të tij, pra njerëzve të dijes. Janë ndjekës të asaj tradite profetike për cilën ai vetë na ka porositur dhe ka thënë: "Aleikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, 'addu 'alayha bin nawajid." Siç porosit profeti ynë i dashur, thotë: kapuni fort, thot, pas rrugës dhe traditës time, dhe traditës dhe rrugës të halifeve të drejt, pra prisave drejt të profetit alayhi salatu wassalam, katër prisave të udhëzuar dhe udhëzues. Dhe thot: kapuni fort, thot, pasaj dhe mosu devijoni dhe mosu largoni nga kjo rrugë, madje kapuni pra me nofulla, kapuni fort, shtrëngojeni me nofullat dhe me dhëmballët e tyre dhe me dhëmballët e juaj pra këtë rrugë e cila është rrugë hynore. Gjithashtu ka thënë: kush largohet nga rruga dhe nga tradita ime, ai nuk është prej meje. Kjo traditë dhe kjo rrugë për cilën neve po flasim tani, dhe ky besim i drejtë dhe i pastër, e ka zanafillën që në momentin kur Allahu xhaleshanu filloi të shpallë Kur'anin famlart, kur erdi pra shpallja hynore, ndërsa të gjithë rrugët e tjera, devijimet e tjera, ideologjit e tjera, kanë dalë pas saj, pas kohës sahabëve, paqja e Zotit qoftë me profetin alayhi salatu selam dhe Zoti qoftë i kënaqur me sahabët e tij. Ka dalë pra të gjithë këto ideologji dhe devijime pas kohës së sahabëve, shokëve të profetit alayhi salatu selam, dhe madje edhe deri në ditët e sotme, pra ka njerëz të cilët shpikin ide, shpikin ideologji dhe i devijojnë pra krijesat, i devijojnë njerëzit të therrasin, gjithse cili kullu hizbin bima ledejhim ferihun, çdo grup ose çdo parti ose çdo interes, pra çdo grup interesi thërret tek e vetja dhe thotë që kjo e jona është më e mira, dhe janë të kënaqur pra dhe janë të gëzuar dhe të lumtur me atë që pretendojnë. Të gjithë ata cilët pretendojnë se janë me të vërtetën, edhe ata që janë të devijuar,
Të gjithë thonë neve mbështetemi tek feja e Zotit, ne mbështetemi tek rruga profetike dhe pretendojnë se ndjekin rrugën e profetit alayhi salatu wassalam. Ndërkohë që nuk është ashtu. Sa herë ka ndodhur që në emrin e fesë dhe në emrin e rrugës së profetit, në emrin e rrugës së pastër të profetit paqja e Zotit qof me të, njerëzit të bëjnë shirk ndaj Allahut, pra të shkojnë thërin kurban për jo Allahun, ose të adhurojnë dikë tjetër përveç Allahut, ndërkohë që kjo është e para që Zoti e ndalojnë Kur'anin famlar dhe është mëkati më i madh. Sa herë ndodh që njerëzit në emrin e fesë dhe në emrin e rrugës profetike i lidhin shpirtrat edhe zemrat e tyre me njerëz dhe i kërkojnë njerëzve ose krijesave ato që i takojnë vetëm Allahu Xheleshanu, duke pritur rrugëzidhje për hallet, për çështjet, për problemet e tyre nga krijesat dhe jo nga Allahu Xheleshanu. Sa herë në emër të fesë, në emër të vërtetës edhe në emër të ndjekjes së rrugës së pastër të profetit alayhi salatu wassalam, njerëzit i luten varreve, i luten të vdekurve, i luten gurve, drurve e tjerë me radhë, gjëra për të cilat Zoti nuk ka zbritur argument. Sa herë ka ndodhur që në emër të fesë madje edhe ndodh që njerëz pra në emër të fesë dhe në emër të rrugës profetit paqja e Zotit qof me të, të derdhet gjaku i pafajshëm dhe të vritet në emër të Allahut. Sa herë ka ndodhur edhe ndodh që në emër të fesë të goditen njerëz të ndershëm, sa herë ka ndodhur edhe ndodh në emër të fesë që njerëzit fusin përçarje dhe të fusin ndarje midis vëllezërve dhe midis xhamadit ose midis besimtarëve. Të gjithë pra thonë në emër të fesë edhe në emër të Allahu Xheleshanu, por se e vërteta vetëm një është, nuk ka shumë të vërteta, pra ajo është në librin e Allahut, edhe në traditën, edhe në shembulin e profetit alayhi salatu wassalam. Nuk është e logjikshme asnjëherë dhe nuk mund të ndodhi që diçka që ka dalë më pas t'ju ketë fshehur mirësia ose dobia e kësaj vepre ose e kësaj thënie profetit alayhi salatu wassalam, dhe t'ju ketë fshehur sahabëve, atyre njerëzve të begat që jetuan me profetin paqja e Zotit qofë me të, dhe pastaj t'i zbulohet mirësia dhe dobia e saj dikujt që vjen pas këtyre brezave të begat që i bekoi Allahu Xheleshanu. Prandaj do të shohësh se dietarët e Islamit janë shprehur qartë dhe kanë thënë: nuk do të rregullohet fundi i këtij umeti, pra i muslimanëve, vetëm se me atë që është rregulluar fillimi i tij. Pra vetëm se duke hec me fen siç e kuptoi profeti alayhi salatu selam, siç e kuptuan pra sahabët e profetit paqja e Zotit qofë me të. O Zoti ynë, ty të lutemi, na ruaj ne nga devijimi dhe mos lejo që ne të na zbukurohet e pavërteta dhe e kota dhe të na bëhet si e vërtet. Mirësitë e Allahut Xheleshanu janë të shumta. Mirësitë të madhit Zot ndaj robëve ti nuk numrohen dhe nuk llogariten. Prej begative më të mëdha, o vllai ime dhe motra ime, është begatia e të folurit. Atë që ne po flasim është betu Allahu Xheleshanu për këtë begati në Kur'anin famlar, dhe ka përmendur në shumë ajete, pra në disa sure në Kur'anin famlar. Ti me anë të gjuhës tënde mund të shprehësh ndjenjat dhe dëshirat e tuja. Mund të shprehësh qëllimin tënd. Ti me anë të gjuhës mund të dëshmosh të vërtetën më të madhe, Allahun Xheleshanu, shahadetin. Ti me anë të gjuhës tënde mund të thuash fjalën e bukur edhe të ëmbël. Ti me anë të gjuhës mund të lexosh edhe mund të këndosh fjalën e Allahut Xheleshanu dhe të mbushesh me shpërblime dhe me sevape. Ti me anë të gjuhës mund të përmendësh Zotin, ti me anë të gjuhës mund të falënderosh, ti me anë të gjuhës mund të shpërndash dashuri tek të afërmit, tek dashurit e tu. Ti me anë të gjuhës mund të ftosh për tek e mira dhe mund të bësh sebeb që të njerëzit largohen nga e keqja. E shumë të tjera të mira, të cilat nuk mund t'i bëj ai i cili nuk e ka këtë mirësi, pra mirësinë e të folurit. Prandaj, duke ditur peshën edhe duke ditur mirësinë e kësaj begatie, duke kuptuar përgjegjësinë e saj, gjuha nuk duhet që të shprehet edhe nuk duhet që të flasi vetëm se në atë që është e mirë, në atë që është e bukur, të tregoj për të bukurën, për të mirën, siç është feja jonë, siç është tradita e profetit alayhi salatu wassalam. Mos nxisi njerëzit për keq, po t'i nxisi ato vetëm se për mirë. Allahu i lartësuar në Kur'anin famlar thotë: ja juhelledhina amenu të kullaha wa kulu kaulen sedida. O ju që i thoni vetes besimtar, që mendoni se besoni Allahun Xheleshanu, o ju që donit besoni Allahun edhe ditën e gjykimit,
Kini frikë Allahun, friksojoni Allahun Xheleshanu dhe thoni vetëm se thënje të drejta, se Zoti ju do t'ju rregulloj edhe do t'ju drejtoj veprat e juaja dhe do t'ju fali mëkatet e juaja nëse do ta bënin këtë gjë. Gjithashtu thot në Kur'anin famlart, ja e juhel ledhina amenu gjteni buke thira minat dhën, o ju që keni besuar, që besoni Allahun edhe ditën që do dilni për para Allahut, largoni prej dyshimeve, largoni prej hamendësimeve, sepse shumë prej hamendësimeve dhe dyshimeve janë mëkat, janë mëkat, e ditën që do dalësh para Zotit, para ati Allahut që beson, këto mëkatet rëndojnë supet e tua, rëndojnë zemrën tënde. Wala të gjesesu, wala jeghte badukum bada, as mos spiunoni njëri tjetrin, dhe as mos përgojoni njëri tjetrin, a mos vallë dëshironi juve që të hani mishin e vllajt tuaj të vdekur, imagjino e vllajin tënd është i vdekur dhe t'i hash mishin, me përgoju është njësoj ose është edhe më e keqe akoma se sa t'i hash mishin, ashtu si që është i vdekur, mirë t'gjallë se ke lonë rehat, po edhe të vdek do me ahongër mishin, kjo është pra njësoj sikur me përgoju vllajin tat musliman. Atëherë largohuni nëse nuk e dëshironi këtë gjë, pra thot Allahu xhaleshanuhu. Ndërsa në ajetin tjetër Allahu xhaleshanu na tregon në një realitet edhe një të vërtetë shumë të fortë, edhe me të vërtetë drithëruese dhe frikësuese. Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Ne kemi krijuar njeriu dhe e dim më së miri se çfarë ngacmon atë dhe çfarë cyt atë dhe çfarë i vjen atij në mendje dhe në shpirt edhe në zemër. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ne jemi më afër njeriu se sa damari i qafës që përcjell gjakun, pra që çon gjakun tru. Idhjet alqal mutalaqiyan an al yamin wa an al shimal qa'id. Çdo njeri ka dy engjuj, një nga e djathta dhe një nga e majta, të cilët përcjellin me saktësi dhe me imtësi gjithçka që ai thot. Gjithçka që njeriu e thot, ti e thua dhe nuk i kushton rëndësi, ndërsa engjujt e Allahut janë ngarkuar me të shkruajt gjithë fjalët e tua dhe gjithë veprat e tua, pra nuk shpëton asnjë detaj. Ndërsa në ajetin tjetër Allahu xhaleshanu thot: "Walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minati bighayri maktasabu" faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Ndërsa ata të cilët i ngarkojnë edhe i shqetësojnë edhe i mundojnë besimtarët edhe besimtarët për atë që nuk e meritojnë edhe për atë që nuk e kanë prapë me hak, atëherë to thot Allahu xhaleshanu, kanë veshur mbi supet e tyre dhe kanë mbartur mbi supën mbi supet e tyre një mëkat edhe një shpifje të qartë edhe të madhe. Këto janë ajetet që i thot Allahu xhaleshanuhu në Kur'anin famlar dhe shumë ajete tjera. Në Sahihun ose në hadithet e vërteta të Imam Muslimit transmetohet nga Ebu Hurere se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë: "A dini ju se ç'është përgojimi?" I kanë thënë: "Allahu dhe i dërguari i Tij e din më së miri." Thot: "Përgojimi është ta përmendësh vllajin tënd ose motrën tënde për ato gjëra që ai nuk i pëlqen t'ia thuash në mos prezencë." Atëherë i thonë: "O i dërguari i Allahut, pa i mund t'i ketë ato?" Atëherë i thot profeti alayhi salatu selam: "Ky është përgojimi, që ti thuash ato që i ka. E nëse i thua ato që nuk i ka, atëherë jo vetëm përgojim, po ti ke shpif ndaj ti, pra ke bërë një shpifje, ke marrë me vete një shpifje shumë të madhe." Allahu xhaleshanu thot: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Atë për cilën nuk ke dije, atë për cilën nuk je i sigurt, atë për cilën nuk ke kompetencë dhe nuk ke pra ti në kualifikimin e duar që ta thuash, e duhur që ta thuash edhe ta shprehësh, mos e merr përsipër që ta thuash, mos e shpreh me gjuhën tënde, sepse thot Allahu xhaleshanu: "Inna as-sam'a wal-basara wal-fu'ada kullu ulaika kana 'anhu mas'ula." Me të vërtet, dëgjimi, shikimi edhe e folura jote, mos kujto se do të kalojnë kohë, që të gjitha do të pyetesh për to, pra me imci ditën që do të dalësh përpara Allahu xhaleshanu. Nga Ebu Hurere, Zoti qofti i kënaqur me të, transmetohet se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë: "Allahu kënaqet për ju kur bëni tre gjëra dhe urren për ju të bëni tre gjëra. Kënaqet për ju kur e adhuroni Zotin të vetëm, kur nuk i bëni atij shok dhe nuk i mvishni atij shok në adhurimin e tij. Gjithashtu kur ju
jeni të gjithë bashkë dhe bashkoheni në fenë e Allahut Xheleshanu, në emër të Allahut edhe për hatër të Zotit, juve bashkoheni edhe jeni një të vetëm. Ndërsa urren thashë themet, urren pyetjet e shumta pa kuptim dhe futjen aty ku nuk takon, aty ku nuk t'intereson, dhe shpërdorimin e pasurisë transmeton Imam Muslimi. Nga Abu Hurajra, Zoti qoftë i kënaqur gjithashtu me të, transmetohet se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë: gjithë se cilit prej njerëzve i regjistrohet gjynahu ose mëkati i moralitetit, deshja apo zdeshja i, sytë thot bëjnë i moralitet dhe i moraliteti i tyre është shikimi në ato gjëra që i ka ndaluar Allahu Xheleshanuhu, veshët bëjnë i moralitet dhe i moraliteti i tyre është të dëgjojnë ato gjëra pra të cilat i ka ndaluar Allahu Xheleshanuhu, ato fjalë, ato thënje, apo ato gjëra të cilat janë të ndaluara. Ndërsa thot gjuha bën i moralitet dhe i moraliteti i saj është flasi për atë që ja ka ndaluar Allahu Xheleshanu. Ndërsa dora bën i moralitet dhe i moraliteti i saj është prekja aty ku është haram, dë bëj veprime haram. Këmba bën i moralitet dhe i moraliteti i saj është veprimet haram. Ndërsa thot e fundit fare pra është njeriu me organet e tij seksuale, ose aprovon ose nuk e aprovon këtë Zotin e ruajt, pra ose bëhet imoral totalisht ose nuk bëhet imoral Zotin e ruajt. Imam Bukhariu nga Abdullah ibn Amri transmeton se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë: el muslimu men salima el muslimuna min lisanihi wa yadihi. Me të vërtet muslimani është ai i cili të gjithë besimtarët e tjerë janë të qetë nga gjuha dhe nga dora e tij. Kush është muslimani? Muslimani është ai i cili i lën të qetë me gjuhën edhe me dorën e tij gjithë muslimanët e tjerë. Ky është muslimani, thot profeti alayhi salatu wassalam. Ndërsa në një transmetim tjetër, po prapë vërtet tek Imam Muslimi, dikush e ka pyetë dhe i ka thënë: oj dërguari i Allahut, më thuaj kush është besimtari më i mirë? I ka thënë: besimtari më i mirë është ai i cili i lën të qetë vëllezrit edhe motrat e tij me gjuhën edhe me dorën e tij. Hafidh ibn Hajar, ky dietar i madh i Islamit, në komentin e këtij hadithi ka thënë: hadithi ka gjykim të përgjithshëm për gjuhën, ndërsa gjykim të kufizuar për dorën. Pse vallë kështu? Pra mëkati i gjuhës është më i madh se sa mëkati i dorës. Është më keq me gjuhë, pra me të folme, se sa me dorë, me të prekme ose me të goditme. Sepse gjuha, thot, mund të arrisi tek të vdekurit, mund të arrisi tek të gjallët dhe mund të arrisi edhe tek ato që do të vinë më pas. Ndërsa dora nuk arrin vetëm se tek ato që janë prezent me ty, nuk mund të arrisi tek ato cilët nuk janë prezent. Përveç në një rast, nëse dora merr përsipër që të shkruaj, pra ti shkruaj edhe ti hedhi fjalët, edhe mëkati i saj pra bëhet prap përgjithësues, siç është mëkati i gjuhës, Zotin na ruaj. Imam Bukhariu në hadithet e vërteta transmeton nga Sehli ibn Sadi se profeti alayhi salatu wassalam ka thënë: men yadman li ma baina lihyayhi wa ma baina rijlayhi adman lahu aljanna. Un thot i garantoj xhenetin. Dëgjoni vëllezër dhe motra, un i garantoj xhenetin. I ka dal garant profeti alayhi salatu wassalam që nuk flet nga vetvetja, po flet nga i madhi Zot. Un i garantoj xhenetin. Dhe ai që fiton xhenetin e jetës tjetër ka fituar edhe xhenetin e kësaj jete, pra rehatin në botën që do të shkojë, dhe rehati edhe në këtë jetë, padyshim është zgjidhja dhe ilaçi dhe çelësi i çdo mirësie. Kush? Ai i cili më garanton mu dy gjëra, thot profeti alayhi salatu wasalam: të mruaj atë që ka midis dy faqeve dhe të mruaj atë që ka, pra të ruaj atë që ka midis dy këmbëve. Ai që ruan gjuhën e tij dhe nderin e tij, unë i garantoj atij xhenetin, thot profeti alayhi salatu wasalam. Imam Nawawiu, ky dietar i madh në shpjegimin e këtij hadithi, thot: ka thënë Imam Shafiu rahimahullahu, Zoti e mëshiroft: kush dëshiron të flasë, të mendoj mirë. Nëse nuk ka dëm nga e folura e tij, let flas. Nëse ka dëm apo dyshon se mund të ketë dëm nga e folura e tij, atëherë let hesht. Në të njëjtin vend ai citon thënien e disa dietarëve që thonë:
nëse njeriu do të blinte ose do t'i bini në dorë librat e regjistrat në cilat shënojnë engjujt e Allahut thënjet edhe veprat e tij, thot për Zotin, thot do të çuditej dhe do të hiqte dorë nga shumë e shumë thënje të cilat i thot pa teklif edhe pa u vënë siklet fare. Ndërsa Imam Ebu Hatim ibn Hibban el-Busti në librin e tij Raudatul Uqala wa Nuzhatul Fudala në faqen 45 thot: obligim për çdo të mençur është që të hesh përveç se kur duhet të flas. Sa shpesh njerëzit që qortojnë vetvetet e tyre kur flasin dhe sa pak qortohen kur ata heshtin. Njeriu më i dëshpëruar dhe më fatkeq është ai i cili është provuar me gjuhën e shfrenuar, është ai i cili është sprovuar me gjuhën e shfrenuar që nuk ka kufi dhe me zemër e mendje të pllakosur e të ngushtë që nuk i zbutet në asnjë moment. Ndërsa në faqen 47 thotë: i mençuri më shumë dëgjon se sa flet. Janë krijuar dy vesh dhe një gojë, më shumë për të dëgjuar se sa për të folur. Nëse flet, mbase pendohet për çka folur, e nëse hesht, nuk ka se për çfarë të pendohet. Refuzimi i asaj që është shprehur dhe është thënë qartazi është shumë i vështirë se sa refuzimi i asaj që është menduar, po nuk është shprehur pra dhe nuk është shqiptuar me gjuhë dhe me gojë. Fjalën kur e nxjerr, ajo të sundon i robi i saj, ndërsa kur nuk e ke nxjerr fjalën, ti e padron dhe e sundon atë pra, e ke akoma në dorën tënde. Ndërsa në faqen tjetër thotë: gjuha e të mençurit është pas zemrës së tij. Është pas zemrës së tij. Nëse i vjen diçka për ta shprehur, e kalon në zemër dhe e mat dhe e peshon. Nëse është e mirë, e bukur, e dashur, atëherë e thot, nëse është e dobishme. E nëse nuk është e dobishme, atëherë nuk e thot. Ndërsa ai i cili është ignorant dhe është i shpejtuar dhe është pra i nxituar, zemrën e tij e ka në majtë të gjuhës. Gjithçka që i thuhet atij ai e shpreh, dhe sa shumë pra qortohen njerëzit dhe bëhen pishman për ato që thonë dhe i shprehin pa u matur dhe pa u menduar mirë. Imam Buhariu dhe Muslimi transmetojnë nga Ebu Hurere se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë: vërtet njeriu flet ndonjë fjalë pa u siguruar në atë që thot. Si pasojë zhytet për shkak të saj në zjarr më shumë se largësia lindjes me Perëndimin. Ndërsa në një hadith tjetër profeti alayhi salatu wasalam e porosit një nga shokët e tij Muadh ibn Jabelin dhe i thot: thekilet ke, atë të regoj unë ty se kush është mirësia më e madhe, ose kryet e mirësis, ose dera e mirësis. Thotë: ruaj gjuhën tënde, se njerëzit nuk dhe të tërhiqen zvarë për fytyre dhe për hunde për nxjarrin e xhehenemit, zvarë për fytyre për nxjarrin e xhehenemit, vetëm se nga të korurat e gjuhëve të tyre pra, nga ato fjalë që kanë thënë dhe nuk i kanë peshu dhe nuk i kanë matë. Yunus ibn Ubejdi kanë thënë: kam vënë re se çdo kush që logjikon atë që i flet gjuha ka qenë i kompletuar dhe i pësosur në veprat e tij, ndërsa nuk është përmirësuar e folura e dikujt dhe vetë se do të vesh re një gjë të tillë edhe në veprat e tij. E nuk është prishura e folura e dikujt vetëm se do të vesh re një gjë të tillë edhe në veprat e tij. Ndërsa Imam Muslimin hadithet e vërteta transmeton nga Ebu Hurere, Zoti qoftë i kënaqur me të, se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë: e të drunë menil muflis, a dini se kush është i falimentumi? Kush është i falimentumi? Janë hadithe këto edhe janë thënje të dietarëve, të cilët e kanë kuptuar fen më mirë se kushdo tjetër, që neve vëllezër të nderuar duhet t'i mbajmë mend dhe t'i kemi si xhevair dhe t'i kemi si pishtar ndriçues në çdo moment dhe në çdo kohë. Neve duhet t'i kemi përpara syve, sepse përgjësia është shumë e madhe për ato që thuan dhe për ato që shprehen. E ditën që do dalim për para Allahu Xheleshanu do të ndodhi kjo që thot profeti alayhi salatu wasalam. Zoti na rujt mos jemi edhe neve për këtyre njerëzve. Thot: a e dini se kush është i falimentuari? I thon: ai që nuk ka as dirhem edhe as dinar, si shtemi neve nuk ka dy grosh në xhep. I thot profeti alayhi salatu wasalam: nuk është ky i falimentumi i vërtet, është ai i cili do të vi ditën e gjykimit me sevapet mëdhaja, sepse ka gjëru, sepse ka bo namaz, sepse ka dhënë zekate dhe sadaka, sepse ka bo veprat mira. Ndërsa thot i shef sevapet e veta si kodrat dhe si malet, do dali para Allahu Xheleshanu, por se thot e ka ngarku veten shumë, se këtë e ka përfol, këtë e ka shajt, ndaj këti ka shpif, ndaj këti s'ka majt gjuën, këtë e ka godit me të padrejt, këti ti ka mërë pasurin, ti ka prek gjakun, ti nderin, edhe nuk ka bo pra dalim
nuk ka shfrenu vetë vetën e ti, nuk e ka frenu, pra ka qeni shfrenuar, e do të vinë gjithë njerëzit do t'i marin se vapet që t'lahen me hakun që i ka cënu, me drejten që i ka cënu, deri sa do t'ngeli i falimentum, për para Allahu Gjeleshanu do të shkojnë zjarin e gjehenemit, Zotin Arruj. Dhe për ta mbyllë fjallën time, profeti Alehi Salatu Islam të kimam muslimi nga e burere, Zotin qofti knaqër me te thot, mjafton kefa bil mëri, mjafton si e keqe për një njeri që ta ignoroj dhe ta përçmoj vllajin e tij musliman. Mjafton si e keqe për një njeri, pra si mëkat i madh, që ta përçmoj dhe ta ignoroj vllajin e tij musliman. Ky është raport që neve kemi me Allahun Xheleshanu, nuk e kemi as me njerëzit dhe as me njeri. Dhe për këtë neve duhet bëhemi merake dhe duhet shqetësohemi shumë, siç shqetësohemi pra për çdo gjë e cila ka interes të madh në jetën tonë. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro, na largo nga e keqja dhe nga dëmi i gjuhës dhe na ruaj nga mëkati i saj. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kjo është feja e pastër dhe kjo është feja e bukur. Kjo është feja e cila i dukon njerëzit edhe shpirtrat e njerëzve, dhe nuk është feja e vetëm të rive apo vetëm fëmijëve që janë perspektiva, po është feja e të vjetërve, e moshës së mesme dhe e moshës së vogël. Është feja e të gjithëve, sepse kur zbriti Kurani dhe kur e dërgoi profeti Alayhis dhe kur e dërgoi Allahu profetin, paqja e Zotit qofë me të, nuk ishin të gjithë një grup moshe nga 15 deri në 25 vjeç, po kishte edhe burra të vjetër të cilët ju dërzuan Allahu Xheleshanu. Kishte edhe njerëz cilët kishin vese dhe kishin qi apo i pastruan shpirtrat edhe zemrat për Allahun Xheleshanu, që lumturoheshin këtë jetë edhe në jetën tjetër. Po kishte edhe njerëz të cilët e kishin mbush jetën me mëkate dhe kishin hyrë në akt tjerëve, edhe ditën me kërku falje dhe me kërku hallallikun, se kjo është feja e madhe e cila i orienton njerëzit që dalin faqebardh edhe në këtë jetë në jetën tjetër. E sa shumë na edukoi neve feja jon, a nuk ka më turp se sa ta kuptojnë, pra se sa ta kuptojnë përgjësinë të folur sa ta cilët nuk kanë lidhje me Allahun edhe nuk kanë lidhje me fenë edhe nuk kanë lidhje me këtë bukuri hyjnore, ndërkohë që heshtin edhe nuk flasin edhe mbajnë gjuhën dhe mendohen 100 herë përpara se me fol, ndërsa ka musliman të cilët çfarëdo që i gjojnë janë bosi ajo makina prishme, të gjitha i transmetojnë edhe për hapin edhe bëjnë edhe ashtu edhe fusin për çarje ndarje të gjitha me radhë. Wallahi pasha Allahun, kjo është fatkeqësi e madhe, sepse ka pas raste në të cilat njerëzit janë nxituar, kanë thonë fjalë të mëdha, kanë thonë që kjo është kufër, kjo është shirk, kjo është pifje, kjo është çuk, kjo është ashtu, dhe në fund fare kur është sqaruar që nuk ka qenë ashtu, e mos ka problem se e tham se kështu e dishim, ndërkohë që ngeli fjala, edhe ngeli akuza, edhe ngeli ajo pra dëshmia e rënd tek Allahu Xheleshanu. Si do dalësh ti para Allahut, vllai im edhe motra ime, për fjalët që thua dhe nuk i kushton rëndësie dhe nuk i jep peshë? Mos kujto se kjo gjë është hasa e themi sot e fshijmë nesër. Prit se i regjistrojnë engjujt e Allahut Xheleshanu, dhe është Allahu Xhelalu i cili shef, dhe janë zemra të cilat goditen dhe janë shpirtra të cilat rëndohen që do të ankohen ke Allahu Xheleshanu për ty, për ato gjëra të cilat ti i thu, edhe nuk ke përgjësi edhe nuk ma asi lloj llogarie dhe asi lloj raporti për ato që thu. Prandaj Imam Buhariu në Sahihun e tij na transmeton neve, gjithashtu edhe Imam Muslimi, se profeti alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qoftë me të, nga Abdullah ibn Abbas, si që transmitohet që ka qenë prezent, i dërguar i Allahut në haxhin e lamtumirës, ishte për para besimtarve në vendin e shenjt pra në Mekë, në ditë të shenjta, i thot, o njerëz, në çfarë muji jemi sot? I thonë Allahu dhe i dërgumi ti e dinë më së miri, a nuk është ky muji i shenjt? I thonë po, i dërguar i Allahut, në çfarë vendi jemi këtu? A nuk është ky pra vend i shenjt? I thonë po, i dërguari i Allahut, pa dyshim është vendi i shenjt. Pastaj i thot profeti alayhi salatu wassalam, në çfarë dite jemi sot?
A nuk është kjo ditë e shenjtë, i thanë po i dërguar i Allahut. I thot profeti alayhi salatu selam në një porosi shumë të madhe dhe shumë të vyer, që është rregull për çdo besimtar dhe besimtare, që e don Allahun edhe e don ditën e gjykimit. Ju dëshmoj, thot, se pasha Allahun, gjaku edhe nderi i muslimanit është i shenjtë tek Allahu xheleshanu, si shenjtëria e kësaj dite, si shenjtëria e këtij muaji, si shenjtëria e këtij vendi, pra që ishte qabja e madhnushme dhe e begat. Edhe pastaj ngren durët lart edhe ngren shikimin lart edhe thot Allahumma hal ballagt, Allahumma hal ballagt, o Zota je dëshmitar që unë ju aporcolla porosin tata, se shenjtria e gjakut dhe nderit muslimanëve është shumë shumë e rëndë dhe është me të vërtet diçka shumë e madhe dhe e pacënueshme. Atëherë Abdullah ibn Abbas i transmetuesi hadithit thot: betohem në Allahun xheleshanu se kjo ishte porosia e profetit alayhi salatu wassalam, e ai që nuk ishte prezant, ai që nuk ishte prezant, letja përcjelli atyre të cilët, pra ai i cili ishte prezant, më fali, letja përcjelli atyre që nuk janë prezant. Dhe në përfundim të fjalës time e mbyll me një hadith ku profeti, paqja e Zotit qof me të, thot: kushdo që do të lejë një traditë të mirë dhe do të bëhet shkak për një vepër të mirë, ai do të marrë shpërblimet e të gjithë atyre që punojnë dhe të gjithë atyre që ndjekin shembullin e tij tek Allahu xhaleshanuhu, gjithë secili ka shpërblimin e vet pa i marr asgjë nga haku i tyre. Dhe ndërsa ai i cili bëhet shkak dhe nxit njerëzit për keq, do të marrë dënimin dhe shpërblimin e keq të asaj që ka vepruar, dhe jo vetëm të vetes vet, po edhe kushdo që i shkon nga mbrapa dhe ndjek atë. Të gjithë, pra gjithë se cili ka hesapin e vetë dhe logarin e vetë edhe shpërblimin e vetë në vete tek Allahu xheleshanuhu. Zoti na rujt, Zoti na pastroft dhe Zoti neve na largof nga çdo e keqe dhe nga çdo gjë që na dëmton neve dynjan e ahiretin. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.